këtë radhë është gruaja e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, çka ndoshta ka pas edhe më herët një reagim të tillë dhe shuajtër politike nëse i shkon një autor tjetër. Nuk është propozuar vetëm Meliza Krasniqi, ta kemi të qartë. Fadil Grajqevci ka propozuar edhe Arnora Dushi. Dy anëtarët e jashtëm të Ministrisë së Arsimit kanë munguar me arsye të paarsyeshme, duke dërguar letër 20 minuta përpara, 20-22 minuta përpara, duke shkelur betimin në cilin janë, mujt që vjen, 2025, Meliza Krasniqi do të jetë ushtruese detyres së drejtoreshës deri në 6 muaj. Meliza Krasniqi, Partei Jetës Private Familjare, e kemi gjithë. Është nga në gushtin e 2016 punonjëse shkencore e Institutit Albaniz. Mbledhja ku është propozuar, që është bajtur për ta propozuar në 18 qershor 2025 në ora 10, nuk e ka pasur vetëm një propozim. Nuk është propozuar vetëm Meliza Krasniqi, ta kemi të qartë. Fadil Grajqevci ka propozuar edhe Arnora Dushi. Arnora Dushi ka refuzuar propozimin. Pak, Arnora Dushi ka propozuar Fadil Grajqevci. Fadil Grajqevci po të kishte drejt, siç u shpreh, do ta pranonte, por me që ka qenë antar i ish Këshillit Drejtues të kaluar, ligjërisht ka qenë e pamundshme kandidimi i tij. Pro kemi mbet, Arnora Dushi refuzon, Fadili nuk mundet kemi mbet me një propozim që e ka bërë zotja Delollurit të Meliza Krasniqi. Dhe ka vazhduar procedura për votimin. Ka pasur kvorum, është votuar, i ka marrë shumicën absolute të votave. 15 janë për, 2 janë abstenime, 1 është kundër, gjithçka është në ligjore. Pastaj është thirrë në 20 qershor mbledhja e Këshillit Drejtues. Ta shëroj edhe një gjë, në Këshillin Shkencor, unë si antar i Këshillit Drejtues nuk kam të drejtë vote për çështje që shqyrtohen në Këshillin Drejtues. Antarët e Këshillit Drejtues nuk kanë drejtë vote. Që kanë drejtë vote në Këshillin Drejtues. Randi ditës me 20 qershor 2025 ka qenë shqyrtimi i propozimit. Shqyrtimi nuk nënkupton automatikisht edhe votim, se duhet merren të shqyrtohen, të lexohet raporti nga sekretari juridik, e kemi këtu, dhe antarët diskutojnë për propozimin, ai plotson kushtet ai propozim, si ka ecur procedura në Këshill Shkencor. Në Këshill Drejtues është shqyrtuar dhe jemi pajtuar që të votojmë. 2 antarët e jashtëm të Ministrisë së Arsimit kanë munguar me arsye të paarsyeshme, duke dërguar letër 20 minuta përpara, 20-22 minuta përpara, duke shkelur betimin në cilin janë, sepse ne antarët e Këshillit Drejtues, si zyrtar të lartë të shtetit, jemi nën betim ligjor. Sepse Këshilli Drejtues ka 7 antarë dhe 4 e bën korumin. Po edhe po mos ishte në rregullore, edhe 5 antarë të Këshillit Drejtues, 3 e bën korumin. Çdo njeri me njohuri elementare juridike e di këtë gjë. Edhe po të mos ishte 4, 3 do ta bënte. Pastaj kemi vazhduar me votim, votimi ka qenë i fshehtë, janë gjitha materialet, dhe Meliza Krasniqi ka marrë votat unanime, 3 vota, dhe është miratu propozimi i Këshillit Shkencor. Këto ndërhyrjet brutale të ministrisë, unë i quaj ndërhyrje politike. Ata po synojnë të kenë drejt pa argumente. Ne i kemi argumente, prandaj kemi të drejtë. Këto është dallimi mes neve. Sot, drejtorin detyrës sekretari shkencore ka ftuar një para 2 ditë në fakt, do të sipas ligjeve në fuqi, sot është mbajtur mbledhja e radhës. Nuk kanë ardhur prap antarët e jashtëm të caktuar nga ministria. Prap nuk kanë ardhur. Dhe merren në moment 3 minuta përpara kanë dërguar letër. 3 minuta përpara. Korumi i numrit 7 është 4. Adil Olluri dhe unë aso kohë kur sa isha ose kushdo që do të jetë nesër Meliza Krasniqi dhe drejtoresh ushtruese detyrës është antar i Këshillit Drejtues pa të drejtë vote. Këshilli Drejtues i institutit ka 5 antar me drejtë vote dhe 2 sipas detyrës zyrtare. Pra, edhe korumi i 5-shës me 3 vota për është plotësuar, edhe korumi me 7 antar me 2 antar sipas detyrës zyrtare, pra numri 4 është i plotësuar në çdo aspekt. Faleminderit. Këtë radhë është gruaja e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, çka
ndoshta ka pas edhe më herët një reagim të tillë dhe shuajtër politike nëse i shkon një aktor tjetër. Çka nëse nuk i shkon Meliza, ndoshta a kishte një reagim i tillë prej ministrisë? Gëzim. O shefi i degës këtë. Po si jam shefi i degës dhe shef edhe i zonës Meliza. Meliza Krasniqi, partij jetës private familjare, e kemi gjithë. Është nga në gushti 2016 punonjëse shkencore e Institutit Albaniz. Njerë lutuese pavarur, pastaj është bashkëpunëtore shkencore, dhe tash zvoli bashkëpunëtore e lartë shkencore, dhe profesoreshe asociuar. Është titulli parafundit më i lartë në gradat akademike. Ajo ka votuar deri me tani 3 monografi shkencore dhe një përmbledhje me punime studimore. Njëra nga monografitë është përblyer me çmimin vjetor kontar. Ibrahim Rugova, që është zënë Sirjet. Është përkthyese e mirë, deri tani ka përkthyer disa libra në fushën e teorisë letare, ndër librat më të rëndësishëm. Dhe për njërin nga këta libra është përblyer me çmimin vjetor kontar. Meliza Krasniqi ka qenë sekretare e redaksisë gjurmëve albanologjike, për një mandat tash është redaktore e për të njëjtës revistë. Pra ajo është punëtore përkushtuar dhe puna e saj profesionale është në Institutit Albanologjik, pa asnjë ndërlidhje me politike. Ajo nuk është e angazhuar politikisht. Dhe pse rastisht ka qelluar që këtë gruaja e dikujt që tash është politikan, unë mendoj që mund të jetë një ndër shkaqet e ndërhyrjes politike të ministrisë. Po është ndërhyrje tërësisht e padrejtë, sepse mohohen drejtat themelore elementare të njeriut. E nëse dorim fushën e emocioneve të natëve, ajo çështje i takon tash të sqarojë ministria, jo neve. Tjetra e kanë votuar 15 anëtar. Nga 18 të pranishëm me drejt vote. Tash llogaritën e sa përqind. Nuk besoj që ata 15 anëtar të gjithë janë anëtar të Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk besoj as që të arsyeshme kjo punë. Po ajo është Meliza është kolege e mirë, bashkëpunëtore, nuk është kolege që marrin natë që krijon grupacione, prandaj edhe kanë votuar. Dhe prandaj e ka votuar edhe Këshilli Drejtues, dhe sot është ushtruese, është emëruar ushtruese detyrës drejtoreshës së Institutit Albanogjik. Vetëm ndoshta në përgjigje të pyetjes, unë s'kam çka shtoj nga ajo që tha, dimi vetëm unë përmes kësaj konferencës i apeloj Ministrisë së Arsimit, zyrtarëve të lartë politikë të Ministrisë së Arsimit që të lashet me partinë e bashkëshortit të Melizës, le të zgjidhen në rrugë politike, jo duke dëmtuar institutin. Kaq.